Ahingu Shkodran riktheu edhe një herë tjetër traditën e bukur të këngëve të vjetra të këtij qyteti, kënduar dikur në proborre të shtëpive të Shkodrës. Edicioni 11 u zhvillua në mjedisin e jashtëm të shtëpisë muze ose Kuka, ndërsa fokusi ishte grupi mirë njohur Karajfila që ka Shkodra. Në 40 vjetorin e krijimit, ky grup muzikor dhuroi emocione për publikun. Ishin dëshirat, pasion, ngacmimet që u ba e mutën edhe herë, rifreskimi, riardhje e grupit, po me atë emën Karajfila që ka shku. Pra me sinqeritet edhe me zemër plot, kam kalu një natë, si ato të dikushmet me grupin e partë Karajfilave që ka shku, një shpirt. Edhe në këtë edicion nuk munguan artistët e njohur të këngës shkodrane, pjesë e Qendrës Kulturore Pjetër Gaçi, ndërsa repertori kësaj nate përfshin këngë dhe valle të kënduara. Po diskutim me emocione shumë, ishte edhe përgjithësi, sepse po bashkoshim dy brezat, pra Karajfilat e parë dhe grupi tjetër, dhe mu Baçevi që ishin edhe pjesëtar të Karajfilave të parë. Por Shkodra nxjerr talente vazhdimisht dhe do mundon atë të tarujmë, të përqojmë këtë grup, se mendoj që është i vetmi grup sot për sot aktiv në Shqipëri. Por jam rrit me këngë Shkodrane gjithmonë familje teme dhe gjithmonë është një gjo shumë e bukur që sa do të ndryshojnë koha, kënga Shkodrane s'ka me dejka si herë. Ahingu Shkodran u mbajt premte në ditën e trashëgimisë kulturore, duke ruajtur vlerat e muzikës dhe traditës. Thank you.